Stasera te la riformare. Animo per questa. Edhe këtë janë pjesësh I pjesëve të dëshmorë, portretet e dëshmorëve të rrethit popullit. Tu kemi një hartë që tregon dëshmorë që kanë rënë jashtë rrethit të popullit. Edhe për te kufive shkëtëru, kanë rënë Gjakovë, kanë rënë Po në Prishtinë e tjerë, po, edhe kështu që dëshmori parë, i 1912-ës, është kërë prokuror Djergji, kërë është dëshmori 2 i 1912-ës nga Milla, edhe ka një kënë me rapsoti I mirë një ohën për në nëzgjerit ka pashë. A I në marë për të nga I, se ka mjëla shoqin e ti, shoqin ti kërë sa gjithë, bashkë të kamë dhe pas ka me ti, pesa s'keri ka vrame. Se në vazhdojnë të janë të periodës së lumës të sërëtënë në cimë fare. Tu kemi disa dëshmorë, një familje që ka vënë 3 dëshmorë, ma Berisha, ashtë Margdeta, ashtë Milme Margdeta dhe Nëtës Margdeta ka kongë. Ati e në Kosovë, Nëtës Margdeta. Nëtës Margdeta, për nëvaj, po. Këtë është Nëtës Margdeta. Deta. Në kësta modë po këtë nga zeta, këj rapsodi, të pashu një, dhe e e për liber në për këtë, këj I ka dhënë për mos në tjerë, dhe në këj qitetin për në rapë, dhe në kësta modë po këtë nga zeta, qarë për pacin, në që mërë djeta, si e panë, sa të në rrëtë, si e panë, në në që sërë, Për pajlat za pjetë një, për pajraqët për za pjetë. Kjo ka mundis edhe në përcjellin e Terence Stoqit, që pa të menu një tashtë qërën që për I tërë përshme në kimës për ditës, edhe ka mundis edhe në përcjellin me qetën e ti me isa politinë një blokë. Në që këtu fillon historia e pokës, poka që dhe 2000 qarë. Në që poka fotët në rrugën Via Publica. Janë Via Publica, nësa në Shqipët mesme, në din ishte Via Egnatia. Kjo ishte ma gjatë, se ka do në Danubi një borë, edhe shkën të tjeri në Odesa. Via Publica. Herë të ashtuj, Ulla Pirust. Ma në përvodhën rëmatë, që shumë. Dhe që këtu ashtë
Po të hanë që të thonë atë si për të hanë, kjo ka qenë qytesa e parë, e nërtuve për i Turqët në vitin 1547. Po janë maturinat e kësoj kështjellës, sa muënë. Këto është abacia Kaboshit, abacia Shënpallit, shumë e pasur, edhe shumë e fuqishme. Thotë Frank Bardhi, pjesë vizatajmës, ka bo vizite në 1638, thotë se sa e pasur një kështë kjo, abacia të rego një kryqë, thotë që në 4-5 pjek ishte nga një pjek, sa një kokërarë. Tudo bem,
Pingvin. Do të thasë vëllu ta vollën me pingvin. Pingvin, ta? Sjellë dhe pak, këta është put. Peshatore. Sa valdore u karo kanal që ishtë në të mesi. A të më trobu me e të më mëndër? Sa është të jetë? Që të më da mu bështu të rrëgavi? E zi, që të më në të rrëgavi të? Thank you.